edhe rasti i Bilalit që vërtet është shumë domethënës. Tregon dohet se kush kanë qenë ta njerëz edhe çfarë ndjenje kanë pas, si në aspektin e mbrendshëm, po edhe në aspektin e praktikimit. Bilali radiallahu anhu, vlezër dhe motra e dini fort mirë që prej ditës që kanë drup jetë pejgamberi al-Islam, nuk ka mujtë mu me thirë e zanë. Po edhe s'ka mujtë asë me eduru qëndrimin edhe jetesën në Medine, edhe pse e dim se kush është Medine janë. E ka lëshu Medinën, ka dalë prej Medinës, edhe është me një fjallë shpëngur në Sham, në një vend darije që quhet dhëtë në Shamin në sëqme, apo dhëtë Siri në sëqme që e dim se në shfarë gjendje në ata vlezër dhe motra. Bilali radiallahu anhu ka shku atje, edhe është vendosë atje se s'po mund me eduru ndajen në Medinë pa pejgamberin al-Islam, mërzitin. Edhe një ditë prej ditëve pas sa kohë e sheh në andër pejgamberin al-Islam. Edhe po i thot pejgamberin al-Islam, e ma anë le keja Bilal e në të zureri, anë nuk ka orë koha o Bilal që të më vizitosh. Anë nuk ka orë koha, anë është më momente o Bilal të më vizitosh. Në andër përshë Bilal e radhiyallahu anhu. Me atë zgjim që zgjohet prej gjumit Bilal e radhiyallahu anhu, me 100 km largë, e merë kafshën e vetë edhe njësët. Jo me bu plane një mujë ditë e dy mujë e na për një vizit shkurë që dalëm dikund. Në atë moment, osë gju edhe kafshën se jo Mercedes, e zemë të në. Njësët Bilali radiallahu anhu për Medinën. Kur më rrinë Bilali Medine, që e dim se që më rrinë Medine, e sa peripetia, sa hjeka, ka që ndirë kam rrinë. Nuk shkon asë kënë drejtë të vari pejgamberit a.s. Të vari pejgamberit al-Islam për t'i dhonë selam, për t'ju përgjigjë. Edhe në atë momente këtë të vizita e varit pejgamberit al-Islam, dalin Hasani edhe Huseini, radiallahu anhuma, dy nipat e pejgamberit al-Islam, për njerëzve më dashur që kanë ekzistu në faqet dhejot për pejgamberit al-Islam. I afrohen vinte Bilali kur ishe përmallohet pa masë, i merë dhe i qafë në një qalë Bilali, radiallahu anhu. Edhe këta kërkujnë diçka që s'ka posë qëtë Bilali me ndodhë, kërkujnë prej ti. Kërkujnë dhëtë me thirë një ezan, që që këtë thirë kuhën e pejgamberit, dhe i sëllam. Një gjithë zërën, Bilali edhin që ka vendosë mos me thirë mu, së s'po mundet mu. Edhe i thonë me hypë në vendin e njejtë ku e ke thirë në kohën e pejgamberit al-Islam, në gjamit pejgamberit, në atë vend me hypë edhe me thirë e zanit. Normal, nuk mundet Bilali me refuzu kërkesën e njipave të pejgamberit al-Islam. Në gjitët Bilali në atë vend ku e ka thirë dhe maherët, edhe e fillon thirën e zanit. Kur e shqipton shahdetin, fillimin e ezanit, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Transmetohet në këtë transmetim dohet se Medinja e tërraf, fillim po dridhet Medinja. Kure ka thonë, e shhedon, la ilaha illallah, dridhe është bo edhe aqe ma dhe sa që vërtet, s'po vjetë njerin Medine pa ehtu, pa endi. Kure fillon me thonë, e shhedon, në Muhammed e Rasulullah, atëherë mos mbetet njeri as pej grave, as pej fmive, as pej burave që nuk dalin pej shtëpive. Edhe gratë e Medinës po thunë, e bojë the Resulullah, a urin gjallë pejgamberi? A urin gjallë pejgamberi, shka ndodhën Medinës edhe?
vetëm dhe këtu ka mujt Bilali me qu e zonit, s'ka mujt me kry. Si dashuri e kanë posta një dhe vlesë dhe motra. Këta kanë qenë ata cilët vërtet ajetet kuranore, hadithet e pejgamberit alejhiselam nuk i kanë lexuar veç si vargje. Këta e në kanë ata cilët i kanë llogaritë që kretë ato ajete dhe hadithet drejt për drejt i kanë bënë me ta, jo me tjerët. Inshallah Allahu që dhe shanë dënë e nëse s'mujnë me kanë si këta kolës edhe këta burra e gra, s'paku me mujtë një për në gjallë pak. S'paku me qenë ata cilët vërtet nuk e presin vetë mujnë me vludit e qenë këto ditë na me përkujtu pejgamberin alejhiselam.